Martin Samaj për ndjekja dhe liria libri që risjell në vëmendje figurën në shuar të albanologjisë dhe letërsisë shqiptare, u promovua këtë të martë në praninë e familjarëve, studiuesve dhe lexuesve të krijimtarisë Martin Samajt, si dhe personaliteteve të jetës letrare dhe kulturore nga Shqipëria dhe diaspora. Autoria Vera Samaj, e cila njëkohësisht është edhe mbesa e shkrimtarit, përmes dokumenteve original përpiqet të hedhë dritë mbi veprën e shkrimtarit, duke sjell fakte, ngjarje dhe dëshmi për jetën e tij të panjohura kur më parë. Falendroj ta të gjithë ata që më kanë ndihmu, të me shumë vështirësi ma kanë dhënë dosjen, edhe është dosja parë që është publikuar e plot. Ka studiuar të format e arbëreshjeve të Italisë në mënyrë të thelluar si askush tjetër, ka qenë i përhershëm tek arbëreshjet me dashurinë e tij dhe me nxitjen e tij që ata ta mbajnë gjallë gjuhën shqipe, por është edhe një poet i madh, një poet që u mbetet brezave që vinë. Martin Samaj, për ndjekja dhe liria, është jeta e tij, një intelektual që, si thot Ismail Kadre, e pati lirinë në pjesën më të madhe të jetës në perëndim, por që i mungoi atë dheu. Pra, ky libër është një arkëmort i rënd, një vajtim i vonuar në të lumë dhe në malet e Dugagjinit, një lajm i vetëm dhe i fundit për poetin që ka përcjell diktaturën. Autoria kërkon të përcjell qëndresën intelektuale të Martin Samajt në diktaturë, sagën e përndjekjeve ndaj tij, që prej kohës kur ai ishte mësues në Shkodër, por edhe përgjatë veprimtarisë së tij letrare dhe albanologjike që pati jashtë kufive të Shqipërisë. Hapja e kësaj dosje do të ishte si një pushim i luftës së pabarabartë mes intelektualit Samaj dhe shpurës egër të ish sigurimit, një sagë përndjekjes së tij, ndërsa përpiqet për një fajt që nuk e kishte kryer kurrë. Libri botohet në 99 vjetorin e lindjes së shkrimtarit Martin Samaj dhe 32 vjet pas ndarjes nga jeta.